Anullimin e takimit rajonal nga ana e presidentit të Serbisë Tomislav Nikolić për shkak të deklaratave të kryeministrit turk në Kosovë ka sjellë dhe reagimin e Ankaras duke bërë një hap pas. Kreu I diplomacisë turke Ahmet Davutoglu ka theksuar se deklaratat e Erdogan në Kosovë janë keqkuptuar edhe për shkak të përkthimit. Ato fjalë janë keqkuptuar. Janë vetëm disa fjalë që janë nxjerrë nga një fjalim I gjatë dhe janë vënë në kontekst që neve nuk na pëlqen. Ne duam marrëdhënie të mira me Serbinë. Turqia ruan distancën e barabart me të gjitha shtetet e Ballkanit. Ministri Ahmet Davutoglu ka thënë se kryeministri turk Erdogan ka folur për të ardhmen e përbashkët të gjithë kombeve të Ballkanit, pasi që të gjitha duhet të ecin përpara me paqe e stabilitet. Ndërkaqja ka bërë të ditur se ka patur një bisedë të gjatë me homologun e tij serb, Ivan Mrkić, të cilin e ka siguruar se Ankaraja është e interesuar për marrëdhënie të mira edhe me Beogradin. Pas qëndrimit tash për të Beogradit pati edhe një reagim nga përkthyesi I kryeministrit turk Bekim Muftarević, I cili tha se deklarata Erdogan Kosova është Turqi dhe Turqia është Kosovë është përkthyer gabimisht. Muftarević ka shpjeguar se çfarë realisht ka dashur të thotë kryeministri turk, është se ai e ndjen veten si në shtëpi në Kosovë dhe beson se një qytetar I Kosovës do të ndihej si në shtëpinë e tij në Turqi. Fjalët sipas përkthyesit Erdogan janë përkthyer në mënyrë letrare dhe jo substanciale. Deklaratat e Erdogan në Kosovë sollën reagime të ashpra si në Kosovë edhe në Shqipëri, por edhe në Serbi.